Nuk e ka bo. A bën ndihma? Po bën, i bën 20.000 euro, 30.000 euro aty. A janë këto të kënaqshme? Nuk janë. A janë të mjaftueshme? Absolutisht jo. Mbase edhe këto 4 milion nuk janë të mjaftueshme. Po e vërteta është që për luginën e Preshevës, krahasimisht me të kaluarën, kjo ka bën një hap gjigant. A pritën hapa të tjerë? Sigurisht që po, sepse duhet krijuar edhe mekanizma të tjerë të cilët do të mund t'i bënim ballë pasivizimit që ndodh, sepse mos harrojmë. Na kena të bëjmë me një shtet i cili ka bërë një 5 luftra në Ballkan. Kemi të bëjmë me një shtet i cili ka bërë gjenocid në Bosnjë e në Kosovë. Kemi të bëjmë me një shtet i cili në memorien institucionale në thelb është antishqiptar. Dhe ti kur ballohesh me këtë, ti nuk mund të thuash që jene në një proces demokratik, do të shohim se çfarë po ndodh. Edhe nuk mund të thuash, siç ka thonë deri tash, që ju e keni mbështetjen tonë morale, kur t'ju vjen koha me ju e kena mu marr. Ky ka qenë problemi, që to të thash. Kurdi që ka bo, e ka hek pyetjen a do, e ka bë pyetjen tash si dhe kur, ka fillu këtë drejtim, është duke u bën këtë drejtim,